Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme. Do të diskutojmë për situatën politike. Me mua është bashkëkorisht deputeti i Partisë Demokratike Luçiano Boçi. Përshëndetje edhe mirëmëngjes zoti Boçi. Le ta nisim fillimisht me ato çka nis sot, që është nisja e vitit të ri akademik. Përveç se ish-deputet ju vini nga radhat e universiteteve, për shumë vitesh jeni pedagog në Universitetin e Elbasanit. Si nis ky vit i ri akademik? Nis me një konfliktualitet theksuar midis botës universitare dhe politikave të qeverisë ose vetë qeverisë, ndoshta edhe në mënyrë nominative me kryeministrin, me ministren, pasi është i freskët tendenca ose tentativa e kryeministrit bashkë me kryetarin e bashkisë për t'i rrëmbyer pikërisht Universitetit të Tiranës, Fakultetit Shkencave të Natyrës, atë që është zemra e kërkimit shkencor të atij fakulteti, kopshti botanik. Dhe konflikti më pas është akoma më i thellë, është i karakterit më akademik, por shumë i fortë midis universiteteve të rretheve dhe vetë rezultateve që medemek ka korrur reforma në arsimin e lartë dhe sidomos efektet e ligjit të arsimit lartë. Universitetet janë në rrudhje totale, shumë degë bazike dhe historike që i kanë dhënë shpirt dhe zemër këtyre universiteteve dhe pamjen e tyre akademike rrezikojnë të mbyllen, një pjesë e madhe janë mbyllur dhe një pjesë janë drejt zhdukjes fare. Madje shqetësimi im që para 4 vitesh ka qenë edhe me progresivitetin e pasojave negative të këtyre 2 faktorëve të reformës edhe të ligjit, që është edhe mbyllja e Universitetit Gjirokastrës, i cili është më i prekshëm këtë vit, pasi shumë degë, megjithëse është injektuar një degë tjetër e Fakultetit Ekonomik, shumë degë janë mbyllur dhe vetë universiteti pastaj nuk justifikon ekzistencën e tij. Kisha pak më parë drejtorin e rrjetit akademik shqiptar, i cili tha kemi të njëjtin numër studentësh të paktën në 4-5 vitet e fundit, gati mbi 19.000 studentë. Çështja e numrit studentëve në totalitet nuk do të thotë që situata është e mirë, unë nuk jam dakord me deklaratën që ka bërë drejtuesi i rrjetit akademik, sepse spaku numri studentëve që shkojnë jashtë shtetit është rritur në 2.000 në raport me vitin e kaluar dhe gati në shifra prej 6.000 në raport me 2013-2014. Mirë, mirë është që studion jashtë, çështja është se pse më pas. Ka 2 anë medalje, sepse ai që kërkon ta shoh pozitivisht thotë që shumë mirë Shqipëria ka mundësi. Studiosh jashtë, të kthehen më pas, të sillen eksperiencën. Jo, fare, në mënyrë absolute, sepse nuk ndodh që ata që kanë studiuar jashtë kanë ardhur, janë kthyer, kanë dhënë kontributet e tyre apo kanë gjetur. Ata që kanë ardhur, një pjesë e vogël, kanë gjetur klimën e dur dhe kanë qëndruar këtu dhe vërtet kanë realizuar atë investim që kanë bërë jashtë. Kjo është as pak fare vërtet. Argumenti i parë është që nuk është ai numër i saktë, thash janë më shumë studentë dhe nuk tregon situatën e mirë ose gjendjen e mirë ekonomike të familjeve shqiptare, por tregon në alarmin që ekziston tek brezi i ri për të braktisur vendin. Unë e kam konsideruar dhe konsideroj një lloj eksodi akademik dhe jo gjithë të rinjtë përfundojnë studimet, shkojnë për arsye për t'u larguar dhe më pas një pjesë e madhe vazhdojnë studimet, një pjesë shkëputen nga studimet për t'u punësuar dhe për t'u larguar nga Shqipëria. Dhe nuk mund thuash që tarifat në Shqipëri janë më të ulta se sa në Gjermani. Një degë shumë kryesore kërkuar në Shqipëri kushton sa në Gjermani. Masterat në Shqipëri, madje ne i kemi bërë edhe ballafaqimet e tabelave, janë më të shtrenjta se në vendet e Europës. Për nivelin e jetesës, edhe këtu, më thënë të dali një ekonomist, hajde debatojmë sa kushton një student këtu në Tiranë, që vjen nga rrethet, dhe sa kushton në një vend tjetër. Kuptohet mund të fuzesh edhe element tjere, nuk po dalim detaje, sepse nuk kemi këtë pjesa e detajeve. Pra, situata nuk është ajo që pasqyrohet roz, situata është dramatike, rritja numrit krahas atyre që kanë mundësi të çojnë fëmijët e tyre, është thash një braktisje, një mënyrë e re, gjetje shtegu që të rinjt largohen, sikurse është punësimi sezonal, sikurse janë kontratat e punës që të rinjt i kërkojnë sot dhe largimet janë jo vetëm tek kontingjenti që kërkon të vazhdoj shkollën e lartë, por edhe tek tjerët që kanë përfunduar studimet e larta, që s'kanë gjetur një implementim diplomës tyre, por e gjejnë veten e tyre në një profesion që se kanë ëndruar kur diku jashtë shtetit. Pra situata është katastrofale, numri i studentëve mund të jetë i përafërt, thash nuk është fare i barabartë, ka rënë sepse nisemi dhe nga arsimi para universitar, 100.000 nxënës më pak. Dhe në progresion e kemi 350.000, 30 fëmijë që janë larguar. Ku e gjeti drejtori numrin e barabartë?
Dhe nëse se drejtori pretendon që është numri barabartë, shpërndarja është e barabartë, a ka një formulë merit preferencë? Ka një tendencë që të vinë në Tiranë? Tendenca është rregullohet sepse jemi brenda sistemit. Sistemi është universitar. Degët janë degë të kërkuara, ka degë prioritare. Për shembull, infermieria që është e kërkuar në të gjitha universitetet e vendit është e mbuluar. Dhe pse duhet të shkojnë të rinj tanë për infermieri? Bëj unë një pyetje që vjen nga bota akademike. Shoqëria shqiptare mbas 10 vitesh nuk do ketë nevojë as për psikolog, as për mësues, as për filozof dhe as për sociolog fare, kemi nevojë për infermier. Pra është investimi më i gabuar. Ka sistem, është sistemi rregulluar, më vjen keq. Thash, e nisa deg prioritare, deg të mbrojtura, sepse degët e mbrojtura janë degët që unë përmenda pak më përpara, degët e mësuesisë janë të mbrojtura, në master, sepse Rama i quajmë mësuesi që në bachelor, dhe është gabimi më i madh dhe ignoranca e një kryeministri që i konsideron tilla, dhe ka dhe degë kërkuara. Dhe devijimi i gjithë të rive për infermieri tregon gjendjen e vështirë dhe destabilitetin ekonomik dhe psikik në një shoqëri, do thoja unë, pasi ne të gjithë si shoqëri subvencionojmë për formimin e një triu, shoqëria shqiptare, në tërësinë e saj, dhe në fund fare këtë produkt gatshëm, qoftë infermier, qoftë inxhinier, ti e dedikon për jashtë gjithë investimin e shoqërisë shqiptare dhe në fakt unë kam gjetur një rast ngjashëm, e kam lexuar tek Nai Paul, fituesi i çmimit Nobel, tek udhëtimet e tij në Trinidad Tobago, ku shkolla më preferuar, sepse shkoshin në Amerikë dhe vendi kishte qëndruar i varfër ishte infermieria. Dhe Trinidadi nuk ishte i zhvilluar, normal, një vend i vogël, ndërsa gjithë produkti, ajo forca e punës, ajo pasuria më e madhe që ka ky vend, që është rinia, që është forca e mendjes. E bëjmë gati për një treg tjetër. Kjo është skandaloze dhe kjo duhet debatuar dhe kërkon një debat shumë gjerë. Zoti Boçi, ditën e djeshme ishte 13 tetorin, në kushte të tjera do të ishte një datë zgjedhjesh për Shqipërinë, pasi është dekretuar nga kreu i shtetit. Në fakt ditën e djeshme asnjë nga aktorët politik nuk u shpreh për 13 tetorin. Po, sepse 13 tetori u fik për shkak të mos angazhimit të majorancës dhe për shkak kontrollit politik të atij organi administrativ që e ka për detyrë të iniciojë një situatë zgjedhore pas daljes së datës nga dekreti i presidentit, që është KQZ-ja. Por tashmë dihet si në votimet e 3 qershorit, KQZ-ja është një organ i transformuar krejtësisht politik që vepron nën urdhra politik dhe nuk ka iniciuar një proces zgjedhor në Shqipëri. Prandaj kur nuk u iniciua një proces që u atentua ose u pushkatua që në momentin që ai filloi në afate të aplikojë, atëherë sot ose dje nuk mund flitesh për një datë që majoranca në bashkëpunim me ato kontrollet që ka sot në institucionet e eliminoj si datë, por pasoja është aty, pasoja nuk është dukur, mos mendoj njëri që jehona e 13 tetorit e dekretit presidentit, fakt sepse ka shumë element, nuk do vi si pasojmë pas për vlerësimin që do ketë në gjykatën kushtetuese, qoftë për datën 30, qoftë edhe për datën 13. Sinjalet janë dhënë, Komisioni Venecias ka tërhequr ato deklaratat e falsifikuara, sepse ishin deklaratat e tij në lidhje me palishmërinë ose shkeljen e kushtetutës nga ana e presidentit, dhe kjo do sjellë pasojmë pas edhe në gjykimin që gjykata kushtetuese do ketë për 30 qershorin, përfshirë edhe datën 13 që është data e lishme. Duket sikur opozita i ka urmur paktonet në këtë ditë duke pritur një vendim për çeljen e negociatave dhe sikur betejë juaj është përqendruar vetëm tek astiri? Jo, nuk është përqendruar vetëm tek astiri dhe nuk ka ulur tonet. Do me thënë ndryshe nga ato deklarata që do të ketë protesta masive, që do të jetë një opozitë e fortë, e zjarrt, e ashpër në shtator? Po, aty është protesta, sigurisht ajo pjesa e shtatorit ose e kohës është një periudhë inkubacioni që çdo forcë politike ka pjesën e strategjisë saj, merret me organizimin e imët, kapilar të strukturave, përgatit strukturën për zgjedhje politike, sepse lufta politike ka shumë dimensione, nuk është vetëm protesta. Lufta politike është dhe organizim, është kontakt me qytetarin, është palosje vizioneve e programeve, gjë që Basha e ka bërë, kolonat themelore, programit ekonomik, qoftë në raport me biznesin, në raport me fermerët, në raport edhe me trit, në raport edhe me arsimin shëndetësin, por që do konfigurohen në momentin më oportun të mundshëm afër datës së zgjedhjeve të parakoshme. Dhe kjo pjesa e ndryshimit strategjisë, ose nuk është ndryshim apo tërheqje, është përdorimi i gjitha elementeve të luftës politike dhe sigurisht nuk mund të jenë gjithat njëkohshme, se ka edhe kronologji
strategjia... Ju I kishit paralajmëruar? Po sigurisht, ju thot ka protesta shtator? Nuk është hequr paralajmërimi dhe... Po shtator I kaloi s'kishte protesta? Në shtator, sepse juet ndoshta kishte dhe datë, nuk besoj që kishte datë. Jo, në shtator do të ketë protestë? Pra, mos themi që, domethënë, përcaktimi I një emërtimi mujor, sepse kemi thënë që kanë vjesht, atëherë edhe unë po mbrohem, po them që po kemi thënë që ka protesta në vjesht. Dhe protestat, thash, janë një pjesë shumë e rëndësishme e luftës politike, por që duhet rrethuar edhe me element tjerë të luftës politike dhe aq më tepër që sigurisht momentet historike që kalon një vend ndikojnë edhe në atë aksionin themi politik të forcave politike dhe sidomos të forcave të përgjegjshme politike. Dhe në këtë rast PD-ja nuk ka bërë gjë tjetër vetë se ka treguar përgjegjshmërinë e saj, është aktivizuar në mënyrë të fuqishme për të lobuar për marrjen për hapjen e negociatave, për çeljen e negociatave dhe nuk ka asnjë lloj hezitimi dhe madje ka dashur që tregojë edhe para opinionit siç e ka treguar që pengimi nuk ka ardhur nga lufta politike e drejtë parimore që ne kemi bërë, por ka ardhur pikërisht nga ai që duhet plotësoj detyrat që I janë vënë dhe ai që duhet plotësoj detyrat që janë vënë është kryeministri dhe është shpura e tij që quhet qeverisje se nuk konsideroj që quhet qeverisje. Dhe sot gjithçka po del më pa. Nuk kemi përqendruar vetëm tek Astiri. Astiri është një ngjarje një vjeçare, një përplasje qytetare shumë profane, sepse ka në themel mbrojtjen e ekzistencës, mbrojtjen e shtëpisë, mbrojtjen në fund fare të jetës fëmijëve dhe të familjeve të tyre, dhe atashimi jon politik është atashim sikurse njerëzor, I përmasës njerëzore, sikurse I përmasës politike dhe Basha ka deklaruar që ne kemi qenë do jemi në krah të banorëve sepse e drejta tek e fundit është me ta dhe nuk është as me Gjiknurin që ka falsifikuar, as me Ramën që kërkon vjedh me Unazën dhe as me pjesën e tjetër të enturazhit që kanë futur duart në thesin e të ardhurave shqiptarëve për t'i grabitur ato në forma dhe tilla që duken të bukura, por në fakt janë forma gjëra. Zoti Boçi, nëse ne kemi një çelje negociatash, ne jam vendosur disa kushte nga Bundestagu gjerman që duket se janë kushte që për të zbatuar kërkojnë angazhimin e të gjithë klasës politike. Një ndër to është reforma zgjedhore, opozita ka dhënë sinjale pozitive, në tryezën e thritur nga USB-ja është bërë pjesë, më pas ka vendosur 5 kushte mazhorancës për të vijuar me reformën zgjedhore. Një nga ato është që kërkojnë garanci nga ndërkombëtarët që ndërkombëtarët të jenë pjesë e tryezës. Ndërkombëtarët vetë kanë thënë që klasa politike shqiptare duhet t'rregojë maturinë dhe t'i zgjidhë vetë çështjet. Duket sikur keni vendosur një kusht që dini që do realizohet? Jo fare, sepse kur themi ndërkombëtarët nuk mund të nisemi nga një zë. Ndërkombëtarët janë disa dhe një zë, referenca kuptohet nga është bërë, nga një deklarate një ambasadori, por që ka brenda interpretimit e saj dhe miklimi me fjalë të mira I pjekurisë klasës politike shqiptare është gjë që ndodh në gjuhën diplomatike, por se sa e maduruar është klasa politike nuk mund ta tregojmë në një rast, duhen shumë raste dhe maturimin e klasës politike unë nuk e shoh tek ulja në një tryezë, por e shoh tek arroganca dhe insistimi I qeverisë për të realizuar votimet e 30 qershorit. Dhe se sa e pjekur është kjo klasa politike, shihet mënyrën si ka zaptuar KQZ-n, sa e pjekur është qeverisja, sepse po fusë dhe klasën politike në tërësi, shoh mënyrën se si ajo vepron me banorët, me Astirin, mënyrën si vepron me PPP-t, me koncesionet, dhe s'mund themi që në konkluzion fare, do të thënë me një kryeministri I cili ka shfaqur shumë momente papërgjegjshmërie, nuk mund themi që klasa politike në ndryshim nga kryeministri I papërgjegjshëm që e ka e përgjegjshme. Jo fare, në mënyrë absolute, majoranca në këtë rast, s'mund të jetë e përgjegjshme kur drejtuesi I saj ka shfaqur këto dhe I ka shfaqur në mënyrë jo thjesht, por në mënyrë të thellë dhe në mënyrë të vazhdueshme para publikut dhe para mënyrës se si është sjell me shtetin, me qeverisjen dhe elementet e tjerë. Elementi ndërkombëtar se ka pasur debat është një element që ka qenë I pranishëm pothuajse në të gjitha ato që janë konsideruar reforma dhe habitem pse majoranca ka një tutje që mos jetë faktori ndërkombëtar. Pyetje shumë thjesht, a është elementi ndërkombëtar shumë I rëndësishëm reformën për drejtësi? Sigurisht. Ka dhe një institucion aty brenda. Është shumë I rëndësishëm në ato pretendimet e reformave tjera? Po është gjithmonë polici. Është Euralius, janë misione ndërkombëtare dhe çfarë të keqe ka se
na vikën disa mbikëqyrës ndërkombëtar për të qenë garant për plotësimin e atyre kërkesave. Ne nuk po themi që ata do jenë paqëtuesit dhe arbitri që palët mos zihen, por të jenë garantët që kërkesat e Bundestagut, kërkesat e partive, kërkesat për ndryshimin e sistemit, kërkesat që ne kemi hedhur në tryezë për ndarjen e parlamentit në dy dhoma, për ndryshimin e sistemit, për listat hapura, për element tjerë financimit partive politike, për pasqyrimin media, ato të garantohen në një kod zgjedhor që vendoset dhe ndërtohet mbi bazën e parimeve dhe normave demokratike, për siguruar në fund fare atë që e kemi kërkuar prej vitesh dhe e kërkojmë që kemi ndërmarrë dhe aksionin tonë politik, sigurimin e votës lirë, shprehjen e qartë dhe të pastër të vullnetit publikut dhe të votuesit, pasi ndër vite nuk ka ndodhur, tashmë grabitet, vidhet, blihet siç është vërtetuar nga dosjet që ndodhen prokurori, nga dosja 184 dhe 339, cilat për fatin e keq i ka autorët jashtë, ndërsa banorët që protestojnë për drejtat e tyre arrestohen dhe madje dënohen, sikurse janë arrestuar, dënuar dhe protestuesit e protestave të Partisë Demokratike. Mirë, Partia Demokratike është në një fazë riorganizimi, duke u bërë gati për zgjedhje të parakohshme parlamentare, të paktën këto janë deklaratat të cilat kanë ardhur nga Partia Demokratike. Kur shikoni më të mundshme mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, zoti Boçi? Zgjedhjet e parakohshme kanë dhe zgjedhjet në tërësi kanë sezonet e tyre, për shkak edhe elementeve objektiv që lidhen me element përtej politikës, zgjidhen periudhat pranverë ose verë. Dhe këto janë, domethënë, periudhat më të afërta. Periudha më e afërt, që mos japun muaj, pastaj edhe vit japun llogari për muajin. Është gati Partia Demokratike? Pranvera është afër. Partia Demokratike për të qenë gati e ka deklamuar që është gati, sepse organizimin e ka bërë, nuk është riorganizim, kjo është punë me strukturat, riorganizimi është bërë, dhe madje pjesa e programit politik ka filluar të shpaloset, thash, pak më përpara, kolona themelore, programit ekonomik, raporti me biznesin e vogël, raporti me fermerët, raporti me rinin, me arsimin, janë thënë gjithçka është e gatshme, është një trup politike që në çdo moment se a jeni gati, në çdo moment jemi gati, edhe do të shkoni tani në zgjedhje, edhe para pranverës. Pra, dilema është gati Partia Demokratike, shumë gati, sigurisht që është shumë gati dhe është e përgatitur dhe zgjedhjet e parakohshme do bëhen. Do të shkoni në zgjedhje të parakohshme edhe nëse do të mbahen në pranverën e vitit tjetër me Edi Ramën kryeministër? Tani mos bëjmë data sepse unë e përcaktova sezonin. Jo, tham si kurdo që të jenë, do të shkoni me Ramën kryeministër se me Ramën ne themi në pranverë tani, jo pranverën tjetër, pranverën tani. Me Ramën kryeministër e kemi deklaruar, nuk mund të bësh marrëveshje me atë që ka vjedhur votat. Ai është krye hajduti i votave. Jo, nuk thash marrëveshje, thash do shkoni në zgjedhje. Po me atë nuk mund tulesh me krye hajdutin dhe thuash që ti do vjedhësh më pak, ose s'do vjedhësh fare tani, se tashin e kemi marrë disa masa, dhe ai do bjeri dakord, do tundi kokën, po jam dakord, unë kam bërë gabime, po do reflektoj. Me një personi tillë duhet të ketë përgjegjësi ose përgjegjësi, o përgjegjësi, se përgjegjësia i ska ligjore, përgjegjësi ligjore dhe të vendoset në ato akuza që tashmë janë vërtetuar, është dhe ai i kapur në përgjigjimet e Bildit, janë dhe antarët e kabinetit të tij, dhe normal koka e Meduzës nuk është as Damiani, as Gjushi, as ata Abdylajt. Koka e Meduzës së vjedhjes, organizimit, është vetë kryetari i Partisë Socialiste, është vetë kryeministri. Dhe ne nuk mund të ulemi me atë. Partia Socialiste nuk është Rama, Partia Socialiste është një aset shumë i rëndësishëm, sot është majorancë, ka dhe atje frymë pozitive dhe njerëz pozitiv, dhe partitë politike gjithmonë gjejnë ato fazat ose mënyrat e negocimit për ato interesa për cilat janë krijuar në fakt dhe që duhet ekzistojnë, që janë interesat e publikut, votuesit, interesat e vendit. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 75, uroj një ditë sa më të mbar, punë të mbar. Mirë, bashkë do të ndahemi këtu, por nuk mbaron këtu emisioni 75, sepse është Çenkuela së bashku me krenarin me të ftuarin e tyre VIP për ditën e sotme, të cilët do të gatuajnë në rubrikën Pa recet. Bashkë ndahemi këtu, takojmë sërish nesër në 75, kalofshi një ditë sa më të mbar, mirupafshim.